Dashur student, nga e marta që kemi bërë njoftimin për mbylljen e vitit shkollor, kemi marrë qindra mëse mira mesazhe nga ju, që me të drejtë kërkoni një orientim të ngjajshëm për mbylljen e vitit akademik, që të mund të planifikoni edhe punën që po e zhvilloni si vjet. Universitetet kanë autonomi akademike dhe riorganizimi punës në kushtet e pandemisë ishte një detyrë që i takonte universitetit ta realizonte për të gjithë studentët. Të gjitha universitetet janë përgjigjur kësaj sfide të re, duke kaluar një pjesë të mësimit online. Por, jo të gjitha universitetet janë përgjigjur kësaj sfide në të njëjtën mënyrë. Duke marrë parasysh dallimet në infrastrukturë, përgatitjet dhe gatishmërinë e pedagogëve të kalojnë online, si dhe infrastrukturën apo gatishmërinë e studentëve që të punojnë në kushte shtëpie përmes metodave online. Edhe për lëndët të cilat kanë kaluar plotësisht online dhe kanë patur një pjesëmarrje të mirë nga studentët, nga mesazhet e juaja, po kuptoj se jo gjithmonë e kanë mirëmbajtur të njëjtin standard të punës sikur se e keni në auditor. Nisur nga kjo, vërehet një nevojë për të kaluar kohë në auditor para provimeve, për studentët që kanë nevojë të bëjnë përsëritjet para provimeve, apo të tjerët që kanë nevojë të bëjnë punë laboratorike, apo studentët e arteve që kanë nevojë të bëjnë punë në studiot e skulpturës, pikturës dhe të tjerë. Si mund të realizohet kjo në kushtet e pandemisë që jemi sot? Zëvendës Ministri Rumbullaku ka mbajtur një komunikim të rregullt me të gjithë rektorët e universiteteve publike, një pjesë të dekanëve dhe një pjesë të rektorëve të universiteteve private, për të ndjekur ecurinë e mësimit online dhe për të koordinuar gjithë punën që po zhvillohet si vjet. Rektorët kanë sjellur edhe propozimet e tyre për mbylljen e vitit akademik, që siguron barabartësi në qasje në arsim, siguron mbështetje shtesë për studentët që nuk kanë patur kushte për pjesëmarrje në arsimin online, dhe para së gjithash siguron ruajtjen e shëndetit të studentëve si dhe të gjithë komunitetit. Bazuar mbi këto propozime, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë nxori sot një urdhër që kërkon nga universitetet publike marrjen e disa masave për mbylljen e drejtë dhe të suksesshme të vitit akademik. Urdhri ka 4 element kryesor. Elementi i parë kërkon që të prioritizohet puna me studentët që diplomohen në të gjitha ciklet e studimeve të tyre. Marrë parasysh se mësimi online i ka vendosur në situatë të pabarabartë studentët, duhet të mundësohet kthimi në auditor për përsëritjet apo edhe për seminare dhe laboratore për një periudhë 3 apo 4 javore gjatë qershorit 2020. Provimet dhe riprovimet për studentët që diplomohen në të gjitha ciklet e studimit zhvillohen në muajin korrik dhe javën e parë të gushtit. Elementi i dytë i përket gjithë studentëve të tjerë, të viteve të para dhe të viteve të ndërmjetme, të gjitha cikleve që kthehen në auditor me 25 gusht të vitit 2020, për një periudhë 3 deri 5 javore deri në fund të shtatorit, në varësi të nevojave që kanë për përsëritje apo edhe për punë laboratorike. Ndërkohë, vazhdon mësimi online dhe mbyllin të gjitha pjesët e lëndëve që mund të kryhen në kushte shtëpie. Provimet dhe riprovimet për këta student, pra për studentët e viteve të para dhe të ndërmjetme, të gjitha cikleve, zhvillohen në tetor të vitit 2020. Grupimi i tillë i studentëve është i domosdoshëm që të minimizohet numri i studentëve në për auditore, klasa apo laboratore dhe të sigurohen kushtet për higjienizimin dhe pastrimin që është i domosdoshëm në kohën në cilën po kalojmë, si dhe të sigurohet distancimi social mes studentëve mes veti dhe mes studentëve dhe pedagogëve. Universitetet publike, sidomos pas dëmeve që ka shkaktuar tërmeti i vitit 2019, punojnë në shumë turne dhe grumbullojnë numër të madh të studentëve në të njëjtën kohë. Kjo nuk mund të ndodhë më në kushtet që po jetojmë tani. Rregulloria për sjelljen e studentëve në universitet, hyrje-daljet, mbrojtjen e tyre, distancimin social, lëvizjet në godina, si dhe higjienizimin dhe dezinfektimin e rregullt të ambienteve, kjo rregullore tashmë e hartuar nga Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, duhet të zbatohet me përpikëri
në rast se hapen gradualisht universitetet dhe kthehemi në qershor në për auditore. Studentët e viteve të para dhe atyre të ndërmjetme mund të planifikojnë të mos jenë në auditore deri në fund të gushtit. Unë besoj se ky është një informacion i rëndësishëm për të gjithë juve që jeni me qira, jetoni në konvikte, të mund të planifikoni çështjen e banimit për këtë vit akademik si dhe për vitin tjetër akademik. Ju lutem, pyetjet për konviktet, rimbursimin e pagesave që keni bërë në rast se nuk jeni duke qëndruar në konvikt, i drejtoni tek stafi i konviktit dhe jo tek Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, sepse ata ju vinë në ndihmë për këto pyetje. Nëse nuk gabojmë, të gjithë kanë marrë vendim që të bëjmë, po për detajet se si kjo do të realizohet, duhet të kontaktoni me stafin e konviktit. Elementi i tretë i urdhrit ton ka të bëjë me mësimin online, i cili vazhdon deri në përfundim të orëve të parashikuara apo programit të planifikuar. Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë po përfundon edhe rregullimet që standardizojnë apo normojnë mësimin online në kushtet të Shqipërisë, gjithmonë duke u bazuar në propozimet që na vijnë nga universitetet dhe modelet më të mira që janë zbatuar këtu. Ndërkohë, të gjithë studentëve të universiteteve publike u kemi dërguar një sondazh ku pyesim për eksperiencën e tyre gjatë punës online. Dhe unë besoj që kjo na jep një informacion më të mirë, më të detajuar për suksesin që ka patur ky proces dhe si mund të përmirësohet në vitin tjetër akademik. Ju lutem ta plotësoni sondazhin, është shumë i shkurt, por neve na ndihmon shumë që të organizojmë punën në vitin tjetër akademik. Si gjithmonë e gjeni në inboxin e email adresës suaj të universitetit, apo nëse nuk e keni aty, mund të kontrolloni edhe folderin spam, që nganjëherë i merr këto emaila që i çojmë në mas. Elementi i katërt i urdhrit ton ka të bëjë me vitin akademik apo përfundimin e vitit akademik, i cili do të zgjatet për dikun 2 javë, pra nuk do të zgjatet më shumë se 2 javë përfundimi i vitit akademik dhe fillojmë vitin e ri akademik në nëntor të vitit 2020. Këto 4 elemente vlejnë për universitetet publike që ka një densitet më të madh të studentëve dhe nuk kanë arritur të organizojnë mësimin online për të gjithë studentët në të njëjtën mënyrë. Universitetet private janë disa hapa para me mësimin online dhe kanë edhe shumë më pak student, ndaj mund të aplikojnë fleksibilitet në zbatimin e këtij skenari, duke ndjekur oraret e tyre për periudhat e provimeve dhe diplomimit. Por gjithsesi, edhe universitetet private janë të detyruara të ndjekin rregullat për distancimin social dhe higjienizimin e godinave dhe mund të fillojnë punën vetëm pasi të kemi vendimin për hapjen e pjesshme të institucioneve arsimore në qershor. Që e gjithë kjo të funksionojë, deri me datën 15 maj, universitetet pa përjashtim duhet të dorëzojnë në Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë planet e tyre të detajuara për kthimin e studentëve në godina për përsëritjet apo punë laboratorike që do t'i bëjnë në klasë, planet e detajuara për organizimin e provimeve, si dhe planet e detajuara për zbatimin e rregullorës së higjienizimit. Këto plane duhet të përfshin numrin e saktë të studentëve që parashihen të frekuentojnë universitetin secilin muaj, duke filluar nga qershori, fashat e frekuentimit, si dhe metrat katror në dispozicion për sigurimin e distancimit social. Të dashur studentë të universiteteve publike, siç e dini, studimet e juaja subvencionohen nga buxheti i shtetit. Pra, është e tërë shoqëria që paguan për studimet e juaja, paguan për shkollimin tuaj. Me paktin për universitetin, ju keni arritur të përfitoni edhe më shumë nga ky subvencionim. Bursat janë rritur, është shtuar numri i bursave dhe është përgjysmuar tutje pjesa e vogël e tarifës që ju paguani në mënyrë që të lehtësohet sa më shumë bara familjare për studimin e juaj. Përkundër presionit të madh që rëndon në buxhetin e shtetit, marr parasysh se sa shumë punonjës të sektorit privat kanë humbur vendet e punës për shkak të pandemisë dhe sot përfitojnë pagën e luftës nga ky buxhet, kemi vendosur që të mos ndryshojmë asgjë nga përfitimet e juaja në kuadër të paktit për universitetin. Mirëqenia juaj është gjëja më e rëndësishme për ne tani, ndaj po bëjmë një sakrificë të madhe për të mirëmbajtur këto benefite që i keni fituar përmes aktivizmit tuaj. Ju lutem bëni maksimumin nga ana juaj që bashkërisht të mbyllim këtë vit akademik duke mos ju nënshtruar sfidës së madhe që pandemia globale e koronavirusit na vuri përpara. Ta shfrytëzojmë detyrimin që kemi për të bërë mësim online,
duke rritur në këtë formë dhe kapacitetet tona digjitale, sepse kthim mrapa në auditore të mëdha me shumë student ku merret një leksion në mënyrë pasive, nuk ka. Të tregojmë edhe një herë që kemi qëndrueshmëri dhe se bashk do ja dalim. Për fund, po përsëris edhe një herë pikat kryesore që përmban urdhri që nxorëm sot. Studentët të cilët diplomohen në universitetet publike të të gjitha cikleve planifikohet të kthehen në auditoren nëse është e nevojshme në qershor të vitit 2020. Provimet e tyre i mbyllin gjatë korrikut dhe javës së parë të vitit 2020, ndërsa të gjithë studentët e tjerë të viteve të para, të viteve të ndërmjetme, nuk planifikohet të kthehen në auditor deri më 25 gusht të këtij viti dhe provimet pastaj i mbajnë në tetor të këtij viti. Përfundimi i vitit akademik mund të shtyhet vetëm me 2 javë dhe mësimi online do vijojë gjatë gjithë kësaj kohe. Ju falenderit dhe mirupafshim.